Shkodra Jazz Festival zyrtarisht ka pak ditë që ka nisur edicionin e tij të ri, ndërsa këto ditë të para po i dedikohen klasës së fizarmonikës, ku në një nga mjediset e brendshme të qendrës rinore atelier gjen profesor Bardhi Jakovën, të angazhuar me grupin e tij të studentëve të ardhur nga Italia dhe disa prej shteteve të Ballkanit. Ata po punojnë për të qënë gati për koncertin e parë në shesh të hapur që do të mbahet më 16 gusht në sheshin para bashkis. Puna po shkon mirë, nxënësat janë duar ka ka dalë një nga një, janë duke arë nga Bulgaria, nga Macedonia, nga Malezi, nga Kosova, nga Serbia e tjere tjere, nga shtetanësit e balkanike. Ideja masterclassit është shkëmbim shkollash, shkëmbim eksperiencash, me najtë bashkë, let ditë, edhe me finalizu me një koncert për para bashkije, duke fillu prej muzikës barokë, klasike, edhe me më madë balkanike. Përveç orëve të përgatitjes, natyrisht ka vende edhe për të shijuar qytetin që sikur se shprehet profesori i fizarmonikës, në këto ditë gushti është më i gjallë se kur. Kur janë këtu në klasë, ne punojmë, ma mirë si me thanë, na punojmë, e me thanë si duhet, edhe sepse ditë janë shkurta, po, kësa kanë edhe momentet e pushimit që janë duke e shiju qytetin, që do mos qyteti pothojnë këto gjithë miqtë e mi e shokë që muaj ngushtë si kur nërë një gjallëni tjetër, po mund duke qyteti gjithë muaj një bukur, edhe kur vijë edhe në letorë, këtë qytet ka gjithë muaj një bukuri gjithë stimë. Disa nga studentët që po ndjekin masterklasat e Shkodra Jazz Festival ndihen entuziast në lidhje me përgatitjet dhe me faktin që gjenden në Shkodër. Janë ditë të bukura këto që po kaloj këtu në Shkodër me përgatitjet për festivalin Shkodra Jazz Festival. Qyteti më pëlqen dhe ndihem mirë këtu. Është një eksperiencë tepër e mirë, është hera e dytë që vim këtu dhe profesori është edhe profesori i mirë shumë. Kim nga Kosova, qyteti i Prizrenit, hera e dytë që po vi këtu, hera po është një eksperiencë shumë e mirë. Këtë vit besoj që kam qenë edhe më e mirë me profesorin Bardh Jakova, që ne falenderoj shumë për përkrahjen dhe për udhëzimet, këshillat që po na jep. I'm here first time. Jam këtu për herë të parë dhe çdo gjë këtu po m'pëlqen. Është e mrekullueshme dhe do të jetë një eksperiencë shumë e bukur. Qyteti është fantastik, ushqimi i shijshëm dhe njerëzit e dashur. Edicioni 13 i Shkodra Jazz Festival do të zgjasë deri në ditët e fundit të muajit gusht.